Unë jam mësuar që në punën time të kem stabiliment. Pra, po të vesh re gjatë karrierës time, unë jam fokusuar në tre televizione, në Klan, Top Channel dhe në RTSH. Pra, e gjithë karriera ime është në televizion është përqendruar në këto tre kanale kombëtare. Dhe normalisht në secilin prej tyre kam patur të mira, shumë të mira, më kam mësuar shumë në Klan, për shembull, ku kam qenë gazetare politike. Në Top Channel kam mësuar shumë nga programacioni, sepse kam qenë pasdite në Top Channel. Ndërsa në RTSH kam krijuar totalisht idetë e mia, projektet e mia si autore dhe moderatore. Ndërsa në pjesë të tjera kanë qenë krijimet e mia pa diskutim, por gjithmonë kam patur, si të thuash, dhe njerëz mbi kokë, shefa mbi kokë, të cilat ndonjëherë më duhej që të veproja në bazë të dëshirave të tyre. Ajo i ka kaluar pushimet në disa ishuj e për në Zoom tregon më shumë rreth udhëtimeve që i pati me bashkëshortin dhe fëmijët. Këtë vit kam qenë më shumë në zonën e Italisë dhe kam lëvizur dhe në Korsikë. Domethënë, në Korsikë pata komplet një pritshmëri, si thuash, tjetër nga ajo që unë imagjinoja, se nuk është se kisha dhe shumë informacion se si ishte Korsika, por që më bëri shumë, më tërhoqi shumë dhe e mendoj sërish që të rikthehem edhe një herë. Si një shqiptar tipik, sa lek i harxhon? Këtë as mami im s'e ka mësuar akoma, e cila më merr çdo ditë në telefon dhe më pyet, Gerta, sa lek harxhove për pushime? Kurioz, shiko, unë kam qenë një fëmijë, si thua, që i kam treguar këto gjërat e familjes, domethënë brenda llojit të familjes time. Edhe nuk e kam pas problem tregoja që shiko, kaq po, kaq lek harxhova këtu, kaq të ardhura kam marrë këtë muaj, domethënë nuk e kam patur shumë problem. Kam vendosur që mos tregoj fare më asgjë. Por a ia del Gertushi ta bëjë jetën që e do me rrogën e një gazetari, duke e ditur se sa qesharake dinë të jenë pagat e tyre në Shqipëri. Thënë më saktë, ai duhet asaj ta ngarkojë veten edhe me një punë dytësore. Të flasësh tashi për gjendjen financiare të një familjeje, ndonjëherë merret edhe si mendjemadhësi, kur gjërat janë në rregull. Kështu që unë nuk jam nga ato persona që kam vuajtur përgjithësisht gjatë jetës time që fëmijë. Kam qenë një fëmijë që kam jetuar me bollëk që nga prindët e mi. Dhe le të themi që janë disa etapa që kalojnë nga një brez në brezin tjetër dhe normalisht mendoj se jetoj mirë, nuk jetoj në luks, por jetoj kënaqshëm, le ta themi kështu. Ajo është një natyrë luftarake e cila nuk bën kompromis për të vërtetën e madje drejtësinë e do shumë. Gerta i tregon disa raste se si ka reaguar kur fatkeqësisht nuk është trajtuar si e ka merituar. Ndoshta tingëllon paksa klishe kur e thua, që çdokënd do ta acaronte padrejtësia në punë, por mënyra e reagimit tim si person është në forma të ndryshme. Varet kë person kam përballë, varet sa në dorë ka ai person në lidhje me keqbërjen ndaj meje, dhe reagimet e mia janë nga minimalet deri në ekstremet. Cili është ekstremi i Gertës? A i kemi, a do ta shohim ne? Jo, nuk e besoj, sepse ka ndodhur për shembull që i kam rënë tavolinës së drejtorit nga nervozizmi dhe nga padrejtësia që më është bërë. Ky mund të jetë, le të themi, një ekstrem i imi nga reagimet që unë kam patur, por gjithmonë mendoj që reagimet janë edhe në faza të ndryshme në sipas moshës. Gerta më tutje flet edhe për projektin e ëndrrave që uron e shpreson se së shpejti do ta bëjë realitet. Kam shumë dëshirë të kem një spektakël dhe të drejtoj një spektakël, sepse mënyrën se si e kam imagjinuar unë në kokë veten time në një skenë të madhe spektakli, mendoj se unë vërtet do të bëja spektakël me natyrën që kam, me çiltërsinë që dua të paraqes në publik edhe si moderatore dhe të gjithë kompleksitetin e tipit tim si person përballë kameras dhe. Shpresoj shumë që në të ardhmen të drejtoj një spektakël dhe vërtet aty do të jetë spektakël i.